Pozicioni ynë, pikë. Ideja se hajt më këta janë të gjithë njësoj, edhe po s'pati prova për këtë që po themi kush e di sa të tjera kanë bërë që ne s'i dimë, prandaj kur bie lapsi le të bjerë, e pastaj gjenerali, oficeri, ushtari, kush të dali, mjafton që të jetë i frontit armik. Për ata që merren me politikë, fronti armik është partia tjetër. Për ata të tjerët që s'merren me politikë, fronti armik është e gjithë politika. Po kjo është një ide që e ushqen ose deformimi nga komunizmi në trurin e më të vjetërve, ose jehona e mllefit të përgjithshëm në boshllëkun që ka truri i më të rinjve. Është një zonë atje që jehon, kthehet zëri mbrapsht, domethënë. Po mua s'më intereson fare. Ça thonë apo do thonë ata që s'duan, apo që më duan të vdekur mua bashkë me ju dhe Partinë Socialiste. U bë kohë që më ngjallin vetëm keqardhje për njerëzit që i dëgjojnë, akoma, po më shumë akoma më ngjallin keqardhje për tokën që detyrohet t'i mbaj mbi shpinë. Kur shoh bulevardin ça mban, e shoh me keqardhje tokën ku janë shtruar ato pllaka. Po, c'est la vie. Jua kam thënë dhe herë tjetër, unë nuk kam më asgjë për t'i provuar vetes time. Kam hequr çdo lloj meraku që ka normalisht njeriu, e kam sprovuar veten në çdo nivel, qoftë si njeri në arenën politike këtu, qoftë si shqiptar në arenën ndërkombëtare. Këtu jam akoma për të dhënë gjithçka që kam brenda vetes, që bashkë me ju të mos lejoj që Shqipëria të humbasë mundësinë e jashtëzakonshme historike të cilën e kemi krijuar me shumë mund, me shumë durim, po dhe na është krijuar nga rrethanat e reja gjeopolitike të kontinentit për t'u bërë brenda kësaj dekade vend anëtar i Bashkimit Europian. Duan apo s'duan ata që s'duan, ne po bëjmë histori. Shqipëria e sotme është një Shqipëri tjetër nga ajo një dekade më parë, prandaj është tejet e rëndësishme që të mos e humbim për asnjë çast nga sytë këtë të vërtetë. Dhe ne nuk na lejohet të biem pre e presionit të përditshëm të 700 tenxhereve, po Jemi detyruar ta bëjmë historinë deri në fund me anëtarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Prandaj është tejet e rëndësishme po ashtu që të mos e harrojmë për asnjë çast edhe të vërtetën se pa Partinë Socialiste si një skuadër në formë që duhet të jetë në formë për çdo ndeshje si skuadër me strategji të qartë me angazhim të madh kolektiv, me disiplinë të fortë në udhëheqjen e vendit, Shqipëria jo që nuk e arrin dot majën për ku po ngjitet hap pas hapi, po mund të kthehet mbrapa sa hap e mbyll sytë. Shumica dërrmuese e shqiptarëve e dinë shumë mirë këtë. Prandaj na votojnë masivisht, jo se nuk i shohin të metat tona, jo se na i falin, po i gëlltisin gabimet tona, por ama dinë këtë. Pavarësisht se si e keqlexojnë votën e tyre, gjysëm analfabetët politikë të frontit të kundërshtarëve tanë të mosozotshëm. Shumica dërrmuese e shqiptarëve dinë shumë mirë edhe një gjë tjetër, se ne dhe vetëm ne jemi garantët e pavarësisë së drejtësisë. Dhe edhe sot, konkretisht me mënyrën si po i qasemi kërkesës për të autorizuar arrestin e një deputeteje, ne po e provojmë katërcipërisht edhe këtë. Po. Katërcipërisht. Sepse unë fola gjatë deri këtu. Por as ju dhe askush që ka arritur të dëgjojë ato që kam thënë deri tani, jo ata, jo ato që ka dashur vetë të dëgjojë, nuk keni dëgjuar asnjë llaf që të lëndojë autoritetin e prokurorit, që të hedhë poshtë motivin e hetimit, që të bëjë avokatinë e Belinda Ballukut lidhur me çështjen, e lëre pastaj që të angazhojë këtë fuqi të madhe që merr përpara të madhe të vogël mjafton ta vendosë për t'i vendosur përballë prokurorëve një mur me presion. Zero. Sepse unë e respektoj plotësisht pavarësinë e prokurorit. Të drejtën e prokurorisë që të hetojë edhe një bashkëpunëtore të ngushtë, si dhe respektoj detyrën time që në asnjë mënyrë të mos bëhem avokati i saj. Kështu që unë e falenderoj sot Belindën për punën e madhe që bëri në detyrat që i besova për 6 vjet me radhë dhe i uroj fatin që meriton, cilido qoftë fati që meriton. Në betejën ligjore, për cilën do të ketë në krah vetëm avokatët e saj. Dhe i kërkoj ndjesë për refuzimet e përsëritura të treja dorëheqjeve të veta, të cilat pavarësisht interesit të saj apo edhe pikëpamjes disa shokëve këtu për të lehtësuar presionin mbi të apo mbi ne, i kam refuzuar pikërisht dhe vetëm sepse drejtësia, pushteti i pavarur gjyqësor u kuturis pa ose me dashje, këtë do ta mësojmë dhe të jeni të sigurt që po e mësova do t'jua tregoj, në territorin e pavarësisë së pushtetit të pavarur ekzekutiv dhe legjislativ. Pushteti këtu buron nga vota e popullit. Dhe kjo për mua ishte dhe do jetë e patolerueshme sa të jem unë këtu në këtë detyrë. Të dashur deputetë, deputete, besoj isha po aq i qartë sa ç'është i qartë dhe raporti i Këshillit të Mandateve, shkruar nga pala jonë, po besoj që dhe në raportin tjetër të palës tjetër i keni të gjitha argumentat pse kërkesa rrëzohet. Faleminderit. Faleminderit kryetar.